Kur bota ishte gjitu, nërsira e së keqes, e njerëzit ishin bërë. Bismillahirrahmanirrahim, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Salatu wassalam. صلى الله عليه وسلم محمد ارضش بطين برنه تي او محمد صلى الله عليه. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا من لدنك علما يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. لازم صوت إن شاء الله تعالى دوت فلاسم باك ما جنسيش فرليمين محمد عليه الصلاة والسلام ما تشليم تشاء të njohën muslimant në ardhjën e Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam, që ta din se Allahu Gjellëshanuhu këtë din e ka dërguar aj kudon, pra Allahu Gjellëshanuhu, i cilin e Kur'anin famlar thot Allahu a'lamu hajthu je gjallu nisa rëtën. Allahu Gjellëshanuhu mas mirë e di kujt duhet me ia dërguar mesajet e tia qëllore, sikur që kanë qenë para Muhammedit alayhi salatu wa salam, Musës, Ibrahimit, Isës, Davudit e të tjerëve pejgamber alayhi salatu wa salam. Nëse edhe ditëve të sotit ka njerës në përbot, edhe në botën islam, edhe në botën krishtere, të cilet mendojnë se janë pejgamber. E na e dim se profetnia apo pejgamberleku ka mbarë fund me ardhjën e Muhammedit alayhi salatu wassalam. Nuk ka pejgamber mas Muhammedit alayhi salatu wassalam. Kush paracitet, si kur që po paracitet si në Egjipt, kove të fundit ka pas raste, ose në Turqi, apo në vendet tjera, të cilët paracitet se janë pejgamber, ata janë gënjështar dhe traktar.
të cilat meritojnë ekzekutim, nëse mas Muhammedit alayhi salatu wassalam nuk ka pejgamber deri ditën e kiametit. Prandaj ka thonë alayhi salatu wassalam me një hadith, ana al-aqib fala nabiyya ba'di, un jam i fundit dhe nuk ka pejgamber mas meje. Un jam i fundit dhe nuk ka pejgamber pas meje. Prandaj Resulullah sallallahu alaihi wasallam është khatimul anbiya, vula e gjithë pejgamberve, pra i fundit, wal mursalin, dhe të gjithë të dërguarve deri tek ai. Të nderuar musliman, një kohë kur pejgamberi alayhi salatu wassalam, apo në këtë periudhë që pejgamberi është ardhur, është shumë periudhë e çuditshme. Me shikua këtë tokë geografikisht, nga dishullin arabik, ku sot dikush nuk e njeh si nga dishull arabik, por mund të njehe Arabinë Saudite në këtë tokë, Jemeni, Omani, Imaratët, Bahreini, Katari, Kuwaiti, Saudia, Jordani, Iraki, Siria, Palestina. Në qëtë tokë janë. Që i përkasin kontinentin të Aziz, 5 milion e diçka kilometrë katëror. Në këtë tokë që i thënë gadishull i arabik, kjo gadishull është shkretin, ka qenë shkretin, edhe sot është 90% shkretin. Por Allahu Gjellëshanuhu, si çdo tokë tjetër, e ka pajisur me naftë. Elhamdulillah. Në këtë shkretin, ka dashtë Allahu Gjellëshanuhu, kjo dëshira Allahu të jo e njerëzimit, do të kishë me qenë dëshirë e njerëzimit, shtetet e mdhaja do të kishin bo tempuj në vendet e tyne, edhe ushtarakish do të kishin mbrojtur ata tempuj, që të kaloj adhurimi Allahut prej qabës, prej Mesjidul Aqsas në Palestinë, apo prej xhamisë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, si për shembull në Amerikë, apo në Gjermani, në Angli, në Francë, në Itali. Por jo, Allahu Gjellëshanuhu ka dashtur që të gjithë pejgambert kanë ardhur prej këtyne trojeve. Isa alayhi salatu wassalam prej Palestinës, Ibrahimi alayhi salatu wassalam prej Irakit, Salih i Shuajbi prej Palestinës, prej të njëjtave toka, Musa alayhi salatu wassalam prej Medjen Palestinës, do thot, krejt pejgambert kanë ardhur prej këtyne trojeve. Kjo është caktimi Allahut Gjelle Gjelalu. Ka qenë para pejgamberit alayhi salatu wassalam për një periudhë të gjatë kjo tokë, që është shkretin sot, nuk ka qenë në nësundim e forcave të ujë, të uja. Si për shembull, në atë periudhë kanë qenë Romakt, edhe Bizantët, edhe Persianët. Mirë po kjo tokë shkretin s'kanë pas leverdi për çka me e sundua, edhe kanë ngelur e pastër në disa pika. Kurse në anën tjetër, paganizmi është shfaqur shumë. Prandaj, mas pari në Mekke, që si kanë bo, nuk kanë bo i badet, putave, idoleve, nuk ju kanë bo. Mirë po, një rast ka qenë, shumë interesant, prej një personit i quajtur emrin Amr, Amr ibn Luhej, kjo është quhet prej Mekës, po vjen në tokat e Shamit. E prej Mekës tokat e Shamit janë 2000 km largësi. Po vjen këto troje për një punë të vetën, kur është ardhur në një vend të quajtur Ma'arib, ka pa aty prej nipave e stërnipave të Nuhit, të evlatëve të Nuhit, alayhi salam, po ju bëjshin ibadet putave. Po dhe kjo qudit, se Arabët s'kanë bo i badet putave. Ka thonë, qka po banë ti? Ka thonë që unë po ju bajnë i badet putave. Qka janë këta puta, këto skulptura? Ka thonë, na i adhurem këto, kur dëjmë shi, na qesin shi, besimet kota. Kur dëjmë bereqet, na i qenë bereqetin. Kur dëjmë zet, na i apin zetin. Kur dëjmë e vlat, na i apin e vlatin.
Njësoj si kur vorrës të në Prizren tash. Njësoj. Besa ata i kanë vënë mbi tokë, e këta tonin të i besojnë nër tokë. Këta pak ma lartë mendes kjo është, se mbilaj për mbi tokë, mos i peshe gurë, e drunë, ndoshta, ama, a i e stakë firullan, ndoshta, s'ka, s'pak dyshim jo. Mirë për mendja, shejtoni ja banë, e thëtë kjo Amer, këti personit thëtë, apo ma jepë edhe mu një putë, t'ja uqoj Arabëve në Mekë, e le të i bëjnë edhe ata i badet që ti. Pra dhe i thuhët në këtë transmitim, se Amr ibn Luhej, i pari është a i cili e ka futur paganizmin prej tokave të Biladës Sham, prej Mararibit, e ka marë, i ka dhuratja kanë thonë, apo ndështë edhe e ka blej, e ka quen Mekë, putin e parë për t'i bëjnë i badet Arabë Mekë. Ai putë ka pas emnin atëherë Huben. Huben edhe aty, prej aty ka fillu e pastaj adhurimi ndaj putave edhe vazhdimisht ka vazhdua derisa kur ka ardhur Muhamedi alayhi salatu wassalam në Mekë janë adhuruar mbi 360 puta. Çabës lëvete për çarë kanë qenë puta. Po si thash pak para se gadishulli arabik ka qenë gadishull shkretin. S'kanë pas nevoj forcat e huja me e sënduë, se s'ka bereqete, s'ka zërzëvate, s'ka fusha, s'ka grun, s'ka këllëmëq, s'ka patë si gjëra. Ata atëherë se kanë ditë që të të vjenë koha njaftës, e kure kuptuan që erdi koha njaftës, erdi edhe sëndimin botën arabe, edhe e sënduën edhe jënë duke e sënduar gjithë botën arabe shtetet përëndimore. Nëse është bereqeti madhë, si në Irakën, Kuvajtën, ato pjesët e gadishullit arabik lindor, ato e të pasuna shumë me naftë. Allahu ka dashë që këto trojët i pasunaj, sepse caktimi Allahu dikund me fengjil që myrë, si këte na për shamull, dikund me ujna shumë, ku bahen prej ujna vëllojlojt fajre, dikund me druj shumë, dikund me dzehe shumë, dikund me naftë shumë, e kështu më radhë, kjo në caktimi Allahu gjëllëshanu hu në ftyren e tokës, në si përfaqen e tokës. Por ardhja Muhammedit alayhi salatu wassalam, pasi që ishte përhapur paganizmi në këto troje. Muhammedi alayhi salatu wassalam ka lindur në një vit të çuditshëm. Etiopia e sodit, Habeshistan i atëherët, kanë qenë forcë për në pjesën afrikane. E për mes detit, pjesët historike dhe pjesët e tokave të gadishullit arabik që janë pjesë me bereqet, pjellore janë munduar me i sundua, sidomos Jemenin, nga se në Jemen ka pas civilizim të hershëm. E mreti i Habeshit, për me e hjek adhurus e qabës, sepse ku po ka adhurim, po ka dhe shpenzim, po ka trekti. Kretë qëllimi është në dynja, mas tregu, trektisë. Qka bon mreti Etiopis, shkon e maron në Jemen, një tempu, një faltore, e pastaj fillon me propagandua që tërhiquni prej qabës ju, kurse qabja është shtëpia Allahut Gjellë Gjellalu, ato në Jemen insonje ka maru, e ka ndërtuve, tërhiqni prej qabës, e janë i bani i badet në Jemen, në këtë qabën që une për ndreqin, në këtë faltore në Jemenit. Arabtë dhe pare fejës islame e ka njoftë qka është qabja. Prej trashikimnis, prej trashikimnisë Ibrahimit a.s. Sepse Ibrahimi a.s. aty ka bo i badet, Ismaili aty ka bo i badet, e Ismaili është prej stërgjyshve të parë, prej ka qenë prej ku ka gjenezën Muhammedi alayhi salatu wasalam. Nga se pejgamberi jon, gjeneza e ti, arrit, brez, bab, gjysh, stërgjysh, e kështu më radhë të Ismaili alayhi salatu wasalam. Muhammedi alayhi salatu wasalam prej ka unë e babës mri të Ismaili alayhi salatu wasalam. Baba, djali, e kështu më radhë. Kështu që qka u bon kështu? Në Jemen, po do në mreti i Etiopis, me këthyre i badetin e qabës në Jemen.
një prej arabëve pagan Mekës ka xhelozue. Thot, si ka mundsi, kjo është tokë të cilën e ka bekuar Allahu xhelalushani. Ky tempull Allahu e ka bekuar për çavën. Si ka mundsi mreti me marua atje diçka më ndërtue e me tërhek masën me shku me adhurua atje në Jemen? Prej xhelozie e ka bën punë të keqe. Prej xhelozie ka bën vepër të keqe. Çfarë vepër? Ka hi mrenda në faltorën e ati në Jemenasve, të cilën e ka ndrejqë këmë rejtë, edhe ka krye nevojën, urinën, edhe ka marë e kalyve murin, murët e asaj, ja kalyve me të flishtë. Kur ka marë vesh në esëra i mrejtë, shka jo ka nënçmue tempullin të cilin e ka pregatit, me njëherë ka formu një ushtrit forë, më ushtarë shumë, edhe me disa elefanda, elefanda prej Afrikës, të cilët jënë konë të ushtruam për me luftua, i ka pru për me luftu të është qabën. Masi është ai person piktuit, dhe t'jo prishi edhe qabën, edhe dhe t'i shkatroja të popull. Ka dashtë Allahu Gjellëshanu mu, që ti vit i thajnë, vit i elefandit, sepse në këtë vit ka lejë Muhammedi alaihi salatu vë salam. A i mret e ka pas emnin Ebraha. Ka organizu ushtri, ka arderi në qabë, por pamri në qabë, pamre i ku duhet, i vjen një lajmë Abdul Muttalibit, që ka fillu e një mret marrë me të shkatru qabën, Abdul Muttalibit, gjyshi Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, ka qenë prej pleqve të Mekës, me autoritet të mazë. Nëse qabën, kush e ka pas qelcat e qabës në dorë, a i ka pas autoritet të mazë. E Abdul Muttalibit, i biri Hashimit, prej Beni Hashimive. Beni Hashim, këta janë stërgjysht e Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. E Beni Hashim, këta kanë qenë shumë buk dhans, shumë kanë dhënë buk, edhe shumë i kanë sjallë haqive në gjahiljet. Në ignorantës, aty në qëkarar në haqillet në qabe, në botë e vapë, ju kanë qua uj me pire, me bujt edhe me hangër me pi. Kështu ka qenë tradit e lashtë para islamet. Edhe atëherë sot, kjo tradit, sepse islami qka është e mirë, e pranon edhe e vazhdojnë, qka është e keqë e thëtë stonë. Ka ardhin islam të këqijat me i larguat, të mirat me i vazhduat. Edhe atëherë sot, populli Mekës ju japin haqive me hëngër, me pi, sa mundin. Sa mundin. Me kamiona, me shleperat mëdhej, të i pregatit ushqim të gaqëm, pijet gaqme të freskat të ftofta, vetëm e vetëm haqive të ju dhonë, vetëm të ju dhonë. Kjo është prej traditave të dinit islam, që i kanë trashikua prej para islamit. Kur ardhë Ebreha për të luftuar, qka do të ndodhë tash? I thëjnë Abdul Muttalibit, as pëdel me organizua ushtri për të mbrojtur qabën? A i thëtë, na i mbrojmë kafshet tona. Na i mbrëm kafshet tona, kurse sa i përket qabës, inna leha rabben jahmi, ajo ka Zotin që e mbrën. Në këtë moment e dini të gjithë atë sure e cila u apërshkruen detalisht se qka ndodhin. Qka ka qenë interesante, elefondat të ushtruar më ardhë me shkatrua qabën, po i drejtojnë drejt qabës s'po ecin, po bimë tokë. Po i drejtojnë në lindje në veri me u largu, po ecin. Drejt qabës nuk po ecin. Pse? Kja është Bejtullah. Bejtullah. E Allahu Gjellëshanu mu qka pëdhët në Kur'an? Elam të rakej fe fale rabu kebi ashabil fil. Ashabil fil. As përshe se qka boni Allahu Gjellëshanu me ushtrin e elefanteve? Elem të rekej fe fale rabu kebi ashabil fil, elem je gjall kejda hum fi të adlil, a nuk u ahumbi tëra të organizim, mja u qitë poshtë, u arsele alehim tajren e babin, ju qoj ushtrin e Allahut shpezët, që të bartin se cila nga tre gurë, edhe se cila e kurdizur cilit mja qitë në kryu e në trupë. Vërzel alehim tajren e babi, tërmihim gjuj, shpezet, tërmihim bihijaretin në si gjilë, prej ati gurit
e cila sikur atom ka qenë për ushtarët. E shumicën e ushtrisë e ka shkatruar, edhe elefantët. Tërmihin bi hijjaretin min sigjil, fejalehum kasfin me akull, deri sa e boni atë ushtri sikur të ishte jonjë, bari, e kositur, e shtrime për doke. Na me qëtë sure që të regonë për vitin e lindjes pejgamberit sallallahu aleyhi sallam, e bëjmë ibadet Allahum Gjelle Gjelaluhu duke thonë, Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsal alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijjil faj'alhum ka'asfin ma'kul rabbin sajda takbir chadrit kale rasulullah sallallahu alayhi wasallam vitin amul fil i përgjigjet kalendarit djelor, apo kalendarit bëtnor, 20 prillit 571. A dit që pëllin Muhammedi sallallahu aleyhi vësallam, është dit e hanë, pëllin pejgamberi para dit e të hanën. Pra ndej, kër e kanë pyt pejgamberin, ja Resulallah, ata agjerojmë ditën e hanë, ka thonë, jo agjerone, për çka ka thonë, ma shumë se agjerone. Ajo ditë është që kam lindur, edhe atë ditë ma është shpalur për herë të parë Kur'anin. Por edhe ka vdek të hanën, alehi salatu vë salam. E për të hanën, që kam me vdek se ka ditë, asë pejgamberi kur e vdek, ja prandej s'ka thonë edhe kam me vdek të hanën. Sa asë pejgamberi nuk e ditë, të mësheftën, mirë po këtu të najën bo do burra, po qesin falë, po ditë të mësheftën, mërinshëm, popli po ju thotë shumë të mërinshëm. Po e rrenjë poplin edhe popli prapë po rrenjët. Po e rrenjë, po e genjenjë popullin edhe poplin po genjenjët. Edhe po thojnë ata tani, oj, këtë pjaqëllon, këtë për indi. Muhammedi alayhi salatu wa salam, i cili ka kontaktuar me Gjibril për 23 vjetë më rarë, po thotë të hanën kam lindur, të hanën më është shpallur Kur'ani, të hanën ka vdek, po s'ka thonë kam me vdek të hanën. Se se ka di. Pejgamberi nuk e ka di. E ta është jëndalë do dreqen, për e din kur, po, ku që ka pëndodhë. Me vorra, me tyrbe, me qkru, me hajmalia, zemoni hajmalijave sot, amoni arabi. Edhe për ndëgjoj, po gjallar, po e rajnë poplin me hajmalia. Edhe poplin po rehet, interesant. Po rehet poplin, për edhe është, ha që për qkru, edhe shka që i të në qafë, shte e nërsjetë, venë nërkryje, venë qëti, popli po prenanë, subhanallah. Më zgaboni me të prenua, ju që pëndëgjoni prej meje qëtu. Ata jenë gënjështarë dhe traktarë, marin pare të juve. Edhe për thënë qëre se na bajmë e që bajmë, kur gjasën bajmë, pra unë e unitë atë e kritiku kur gjasën të bajmë. Po jo rejmë, ma hajmalia sët në kohën e shkencë, sët diturisë, mu mashtruve me lara, shklara, asë një sen nuk e shkryin, rejmë. Se dikush për imbjel, për jauqeli, për këqyri, për gjatë për shkruin, se s'dit, nuk din me shkruin, rrenjë popullin. Pra ndaj më su mashtroni të ata njerës, se kur gjo nuk din nga gajbi, apo nga metafizika, apo nga jetë e mësheft prej neve. Jetën e mësheft, Allahu Gjellëshanu nuk ja ka të regu as pejgamberve, as melaqeve, as gjinve. As një kries, jetën e mësheft nuk e din, o la jale mul gajbe illa Allah, nuk e din gajbin përveç Allahu Gjellëshanu. Lindi pejgamberit ditën e hanë. Qka dëshmon nëna e pejgamberit për djalin që e lindi? Kur ka lindë pejgamberi ka qenë jetim i lindur, nga se baba i vetë, nip prej Medines, ka shkuar në një vizitë në Medine dhe ka vdek atje. Kështu që është tatzania e Amines, nëna e pejgamberit Amine, kur ka lindë pejgamberi ka qenë jetim. Një pejgamber jetim. Tregon nona e vetë, sot atit që më ka lindë këtë djallë, ka dalë prej trupit tem bashkë me këtë djallë një dritë që i ka ndryqua palatët e Shamit. Një aludim
një shenjë, një isharet, që kjo din dhe të përhapët anë e kanë botës. Edhe për i vjen këti njerëzimit, pas një ersire të gjatë në paganiza, për i vjen njerëzimit një dritë madhe. Një dritë madhe. Allahu Gjellëshanu më po e dërgon një dritë madhe Resulullahim sallallahu aleyhu sallam. Një pishtar, ja e juhën nëbiju, ja e juhën nëbiju, i në arsëllnake shahiden, vë mubeshiren vë nadhira, vë dajen ilallahi bi idhnihi, vë sirajen munira. O ti pejgamber, në ty po të dërgojmë tek njerëzimi, për gëzus, si hariqus, vrejtje prus, pejgamber, profet, lajmëtar, lajmërus, edukus, edhe sirajj, sirajj i thëjnë, kandilit që ndryqon shumë. O sirajën munira që do t'i japish nur në barë njerëzimit. Alhamdulillah, që ka dash zoti që na brez pas brezi, para qinda viteve, të pranoj kjo popull jonë dinin islam, e na sot të jemi musliman të adhurojmë Allahum Gjelle Gjelalu, për nëryshe kishim mujt me qenë, me adhuruat dronin, gurin, një hekër, me shku mi put hekrat e vorrave, e mi put drunat e vorrave, e kishim ishim bo hor për Allahut Gjelle Gjelalu, e kishim vdek e nditën e gjykimit. Prej kuj kishim lyp? Prej deknive, prej vorrave, prej drunve, prej gurve. Elhamdulillah, Allahut Gjelle Shanu mu nga ka shpëtu. Lindi pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ditën e hanë. Pa bab, jetim. Ka qenë tradit, subhanallah, ka qenë tradit në Mekë, sepse është qytetin nxet, tash veç ka rritë 40 gradë këto ditë, qytetin nxet, qka pëndot? Po vinë prej vendeve malore, prej bjeshkëve të Mekës, femnat e cilet kanë gjinë, kanë thithi, kanë fmi, me i marë ato foshnjët e cilet, me i marë foshnjët e cilet, janë të posa lindura, janë të posa lindura, me i marë e me i quen malë në bjeshtë, ma freski, edhe në fise ku s'ka përzimje shumë, që të mësojnë gjuhën arabe të pastër, prej fiseve arabe në përvendet të ndryshme rrëth Mekës. Muhammedi a.s. jetim, kush me marë prej aty në grave që kanë kësisoj, si tradit. Të gjitha gratë kanë marë kalifni. Muhammedin a.s. nuk po e marë kërkush. Pse? Baba e vetë sënështë. Kush ka me në pagu neve? Kush ka me në majtë? Gjyshi, Abdul Muttalibi. E sa mund nëse baba nuk konë gjyshi? Sa interesohet plak gjyshi? Kretë gratë marim një gruë sënë po gjonë, vetëm kjo jetim, kretë po vinë ka jetimi, kërkush të përëma. Ma në fund të afrohet kjo gruë e cila e ka shënu vetin në historinë islame dherë ditën e kiametit, Halime, prej fisit Beni Saad, Halime Saadije. Edhe në nxesim emnat, femnave, Halime, Saadije nxesim. Halime, emni që e ka rujt pejgamberin me gjinë, dy vjetët e para, thuhët 5 vjetë. Kurse Saadije, prej fisit Saadije, prej Beni Saad, Saadije. Në të dy emnat janë gjesim femnave tona, po tash nuk për i pëlqejnë emnat Halime edhe Saadije, tash për i pëlqejnë Suzana edhe Antigona. Halime Saadije, thë vëllahi, s'ka mu këthyje prej Mekës, pa e marë që atë jetim. Se marë është mu këthyje. E merë jetimim, ka ardhur deri në Mekë fukarallëk, shkretim, delet s'kan qka më hangër, dhijit s'kan qka më hangër, thatësi e madhe, ka ardhur me një kafsh, me një kali prej, me një deve të lodhur, me nxikar të poshtë deri në Mekë, po kthehet të shprap e fundit, i ka zonë kreta të të paret, ka hypë bita Muhammed Mustafaja a.s. Kër më rejnë të buri vetë, habitët buri, fëtë, vëllahi që di kur sa shpet ka ardhë. Nesrit, mas nesrit, ka fillu bereqetin në shtëpinë e Halimës,
Deri sa që bëjnë tjerë dhe fiset tjera po e gjelëzojnë deret e kësaja, qka u bo me juve, s'po dini me kulot ka po i kulot kalimja, apo e shimë nisa delet e ty në gjithë dhe mushme me tomën, ka hi bereqeti për sebeb të Resulullahit sallallahu aleyhi wa sallam. E pse jo? Pse jo? Muhammedi aleyhi salatu wa sallam, për të cilin Allahu gjelle gjelaluhu në Kurani Kerim dhët, la amruke, innehum lëfi sekret i mjamehun, betohet Allahu, në jetën e Muhammed Mustafa s.a.w. jeta e pejgamberit në vlerë, si kur në vlerën e qinëve edhe të tokës, që i bënve, betohet Allahu gjelle gjelaluhu në ato kryesa. Më ndo lemjes pejgamberit, qka ka me tregua? Isharete, shenja, që po vjen një dritë, një siraj, i cili do të ndryqoj njërzimin me fjallën la ilaha illallah, që do të thot, me merit nuk adhërohet kush pos Allahut, kot që adhëroni drunin, e gurin, e deknin, e vorin, e gjallin, e tyrmën, e kudiune, e tempullin, krejta kot jenë ato, la ilaha illallah, vetëm Allahu me merit adhërohet. Qka pëndon? Zjarri, të cilit kanë bo i badet me gjust, zjarë budistat, në levjet me i gamberit, ju ka fik zjarë, atje. Kështu për të regrim historiantë. Minaret e krishterve të Kisrës, 16 minare e nërzu. Isharet që po vjen dishka tjetër, po vjen dikush me ju thonë, thoni la ilaha illallah, edhe me ketë fjalë ka ardhur, edhe me ketë fjalë ka vdekur, edhe me ketë fjalë ka punuar duke i thënë popullit, kulu la ilaha illallah tuflihu, thoni la ilaha illallah, keni më shpëtu. Kështu ka qenë jeta e lenja e Muhammedit alayhi salatu wassalam. Vllazër musliman, për lenjen e pejgamberit shumë pak ju flasim na dhe fëmijëve të shtëpia. Në shtëpinë tonë. Pak din për lemjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Unë habitëm me vlytë kënojnë shumë herë me vlytin, nuk nalën që aty me spjegua, po edhe nuk din shumica që ka me spjegua. Ati muj që leu shejti ish e honë, ngo për atë natë, qud alamete u banë. E që ka për atë natë? Për di, Allah, që di shka u banë. Ajo më zove që më thonë, popullin qud alamete u banë, a më që ka u banë, atë natë, për di shka u banë. Se s'ka lezim, s'ka studim ma të tjetë. Ka qenë të persjant në lindjet këti gadishullit një liqen salve të një kanë thonë. Êshtë tha. Kanë bo gjunaha i popull, është tha. Êshtë tërë. Po bëhën disa isharete, lejt dalja e dritës prej barkut e minës lejmja prej nga merit nur po delë në dynion. Qka dhe ma tepër? Aminja transmitohet se nuk ka pas gjakderdhje pas lindjes si qdo nën që ka qda gjak lindjes pas lindjes gjak. Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Prandaj për lemjen e Muhammedit alayhi salatu wassalam ka edhe shumë qka mu fol, ka shumë qka mu fol, pasi që në fillim jetim, mas 6 viteve edhe nona jetim. Edhe nona po e le. I boni 5 vjet në Beni Sa'd në fis, një dit Gjibrili po i zbret në fmini me laqja. Allahu e ka marrë për si për edukimin fiziko, shpirtëror të Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam. Allahu e ka marrë për si për. Kër edukon Allahu një kryes, kush është ajo kryes? Resulullah sallallahu aleyhi wasallam. Pra dhej, kër është bo pejgamber, kër Allahu ja ka që pejgamber lëkun, ka thonë, e debeni rabbi, fahsenet e dibi, Allahu me edukoj dhe ma mirësoj edukatën. Qka po vjen Gjibrili në moshën 4-5 vjeqare? Po vjen Gjibrili pejgamberin 5 vjeqë, po lunë me fmijët e vetë, si zërë latrojnë fmija. E shohin Gjibrilin në figurë të njerëjut, i është lëshua Muhammedit e kapën, e shtrinë për toke, e qanë gjoksin, janë zirë zemrën, janë zirë një coksen për zemrës, janë zemrën me një tas të ari, me ujtë zemzemin,
janë nxjerr një hisë aty në pjesë mishi, ajo pjesë mishi është ku shejtoni e bën vezvesën të çdo inson, ja gjun, ja mshel prap, e mshel edhe shkon Xhibrili. Fëmija tranohen, pejgamberi këtë operacion të Xhibrilit nuk e ndjen. Mos e merrni me mend sot se një mjek nëse kështu nëse ashtu, se Xhibrili po e operon Resulullahin sallallahu alaihi wasallam për ta pastruar që mos të ketë kurrë shejtani që të luje me këtë personalitet. Prandaj pejgamberi u zver, çka i ndodhi, atëherë vrapojnë fëmijën tjerë, thonë Halimës, vrapose ndodhi diçka. E shtrin pejgamberin, e kanë qa pejgamberin, nuk ishte pejgamber, a? Muhammedin e qanë atër, e kanë operu, e kanë bodi që ka me to, kur njët Halimja, a i në kam i qutë, vetëm se e shepte zverdur. Edhe nga friga se mos pëjndodh diçka mas 5 viteve, apo 6 viteve si pas 2 transmitimeve, varianteve transmituese, e këthen të nëna vetë në Mekke. Frigohet mos pëjndodh djalit diçka. Kështu ka qenë me Muhammedin a.s. Prandej, pejgamberi a.s. për tërë kohën e vetë, deri kur i ka ardhur profetnia, pejgamberi, në moshën 40 vjeçare, 20 vjeçare, po tregon vetë, po thot, vetëm dy herë kam mendua me hi, me bo hajgare, me rinin e Mekkës. Dy herë kam mendua, asni herë s'kam hi. Dështim, se Allahu e ka marë për sipër edukimin e ti. Isha duke i rujt, thot, në malet e Mekkës delep, delep, dhe ka rujt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të marën me, kër pejgamberi ka rujt dhe, djali i një sot i joni, rrinë qajtore, pitë duhan, shetit rrugëve, qytetit apo të fshatit, thot, nuk ka hesap, nuk ka logari, me rujt dhe, edhe me rujt dhe, dele, emnin e ke që thajnë qoban, bari. E qka me bo, rrinë qajtore, pitë duhan, se s'ka hesap. Ose me dalë në Itali, me rujt atje jo dhen, po atje dalin e rujn edhe derë atdi në Itali. Ne përfarma dhe të thime punojnë vlasnit tonë. E këtu s'ka logari, pejgamberi juaj alayhi salatu wa salam ka qenë bari, nuk o marrë e me rujt dele, e me rujt lopë. Resulullahi sallallahu alaihi wasallam thot isha duke i rujt delet e një mekasit në malet e Mekës, e dëgjuam një zhur Mekë po mbahet, paradite ishte koha, shka ka thënë ka një darsëm. E i tha ati djaloshit, apo me rujt delet ti, qkoj edhe unë e pak të ladroj me qka ladron rinia me Muhabbet. Unisa kur erdhe në shtëpijet e parë të Mekës, u lodha ula pak, djersa e djellit më kishte zonë djelli ditën, u palova për një vendi edhe më zuni gjumi, nuk ma qiti gjumin përveç se nxeti i djellit, u qova kishte marua i zefki, i darës ma qka ishkon Mekë, u ktheva prap të dele, edhe një herë kështu ndodhi, dy herë ka mendua me qenë pjesë marës në ladrimin e rinis, se kur që bajnë rinia Muhabbet, e përqefi rrina në ikne, edhe atë dy herët, Allahu Gjellëshanuhu e ka sigurua nga se operacioni i Gjibrilit alayhi salatu wassalam, dhe lamja, dhe larja, pastrimin i zemrës, me ujnë e zemzemit, dhe largimi i pjesës prej zemrës, ku ndikon shejtoni mas shumëti, ka qeni pastruar me operim të Gjibrilit Muhammedi alayhi salatu wassalam. Allahu Gjellëshanu në rujt neve dhe rinin ton prej këtyre lloj gjërave të cilat sot për një prej rinis po thonë ma mirë t'i shkon dimën sepse veç filloj mundze e nxeti filloj femnat e zbulohet si kur që e kanë bo tradit. E lusim Allahu Gjellëshanu hu që të jemi pishtar të dinit islam ka ndil ndryqus të jetës së ummetit Muhammed sallallahu aleyhi wasallam në shtëpia tona dhe tek populli ynë. Prandaj, kjo temë është shumë e gjatë me e vazhdua, po e mbarojmë edhe po e lam që tuk jemi e vazhdojmë tjera tjera, insha Allahu ta'ala. Prandaj, Muhammed aleyhi salatu wasallam, si kur që ju thash në këtë lindje, ka qenë jetim, pastaj mas 6 viteve, u bon jetim i dy fishuar se edhe nona i vdic, pastaj në moshën 8 vjeqare i vdic edhe gjyshi Abdul Muttalibi ku e mori përsi për pejgamberin me lujt në moshën prej moshës 8 vjeqare e matej agja i vet Ebu Talibi apo baba i Alis radiallahu ta alanhu me të cilin e ka zhvillu mandej edhe trektin me ta edhe ka ec e mrenda këtyne viteve deri në moshën 20 vjeqare
është me plot veprimtari, me plot aktivitete jeta e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, paqen pejgamber. E lusim Allahun xhallashanhu që të na mundsojë të lexojmë për jetën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam e të dim për te, nga se sot po dim vallahi dinia jon më shumë për një futbaler të Argentinës, për Maradonën po dim shumë. Ose po dim për Batistutën, që është dalë pension në Katar, apo po dim tash po na i servojnë romanet italiane TV Koha, lexoni po thot, veç pejgamberit mos ja lexoni, edhe shokëve, se që 3,70 €, po dihova gjithaj sen, 3,70 € plus konditore, veç lexoni ju, illa për islam mos lexoni, se për islam po lexuat bëheni musliman. E sot po dim, ose po dim për atë edepsezin matë mathi botës që është shënuë dhe risot Michael Jackson, dhënusi i fëmive, të cili për e gjykojnë bota përëndimore, se që ka pëndodhë me ta një shejtan. Allahu Gjellëshanuhu në uzoft njeve dhe vlatëve tonë në rrugën e Allahu Gjellëgjelalu, Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa ya fawzal mustaghfirin thoni astaghfirullah Allah na yfal gabim urbota ishte gjitu nërsira e së keqes e njerëzit ishin bër armiq të vetë vetës ti e dhe plot mëshirë kudo të regove ti e ktheve botën në të mi e zemra na i bashkove o Muallim.